Johnny Depp dhe dashura e tij avokate Joel Rich janë fshehur para syve të publikut për muaj të tërë, pavarësisht se nuk ishte ndonjë rol zyrtar në gjyqin fitimtar të yllit të Hollywood për shpifje kundër ish-bashortes Amber Heard. Në fillim të këtij viti, Rich u fotografua në gjykatën e qarkut Fairfax në Virginia, pothuajse çdo ditë të gjyqit që u zhvillua nga 11 prilli deri në 1 qershor. Avokatja me bazë në Londër, 37 vjeç, mbështeti Deep, 59 vjeç, në çështjen e tij për shpifje në Mbretërinë e Bashkuar kundër The Sun në vitin 2020, pavarësisht humbjes ligjore, dyshja fitua në dashuri. Sipas fotove të pafundme nga brenda dhe jashtë gjykatës, Rich, një partnere në firmën ligjore Shillings, do të mbërrinte me yllin Johnny Depp, do të ulej direkt pas tij në rreshtin e parë, do t'ua bënte me dorë fansave të tij në fund të ditës, duke dal nga ambienti me të dhe madje duke u larguar me të njëjtin mjet. Në një moment, paparacët madje e kapën Richin duke u mbështetur dhe duke buzëqeshur ndërsa Deep i tregonte asaj diçka në telefonin e tij. Edhe pse fansat aluduan se Deep ishte në një lidhje dashurie me avokaten e tij, Camila Vasquez, e vërteta qëndron se e dashura e tij paska qenë shumë pranë dhe askush nuk e paska vënë re, por burime të sigurta për Us Weekly e kanë vërtetuar.